Një 29 vjeçare me profesion këngëtare ka ndruar jetë pas një incidenti tragjik që ndodhi në Dubai, pasi ajo ra nga lartësia e 24 kateve. Mësohet se 29 vjeçaria serbe, Andriana Lazhic, kishte shkuar në Dubai më 7 janar së bashku me miqtë e saj, ndërsa ngjarja e rëndë ndodhi më 10 janar. Sipas mediave të huaja, ajo ishte angazhuar si pjesë e Ministrisë së Punëve të Brendshme në Serbi. Familjarët e saj kanë konfirmuar vdekjen e të res, ndërsa shprehen se nuk din asnjë rrethon lidhur me rastin e rëndë.